Përshëndetje, jemi këtu me emisionin e radhës, podcast në mediumin Fol Drejt, ku i ftuari sotëm është Hoxha dhe imami i xhamisë së Klinës, Hoxh Blerim Muslimi. Faleminderit Hoxh që gjetë të kohë me orë. Faleminderit për ftesën. Pyetjen e parë Hoxh, duhet ta bëj, nuk e di nëse ke pasur rast me ta bëj diçka tjetër, si ju lindi dashuria për fenë dhe cili ke kontakti, por edhe çu vendos me orë deri te profesioni Hoxhës, se nikosisht është edhe emision. Fillimisht ju përgëzoj për misionin, faleminderit për ftesën. Shpresoj që kjo të jetë një dritare për mes cilës njerëzit do të informohen drejt, do të marrin kuptime të drejta dhe kuptime të cilat normalisht nuk është fundi i qëllimit tyre, vetëm mësimi i tyre, por është praktikimi dhe jetësimi i tyre në jetën e përditshme. Ideja se të bëhet, se të bëhem hoxh, ka ardhë si një lloj procesi. Dhe më nuk është një ide momentale, aty për aty që vjen në bramje me një ide caktume dhe që është me njës me një edhe thu po të më bëhuj. Por ka ardhë si rezultati i frymëzimit dhe i iniciatives kryesore nga prindi, nga babi. Ku qysh në mosh 3, dhe më kujtohet se ju thënë të në mos hoxhës gjatë në Ramazanit. Dhe ka qenë të ditë në fshatra, merët hoxha për Ramazan. Shkak të lakësis së gjamijave, mire i hoxhej dhe që tërë mujtë Ramazanit që ndrën të në për fshatra, va falë të në mozën e të ravive, që ndrën në meta kështu më radhe, më kujtojtë në të ku, po thamë është dy klasa 3 dhe 4 shkollës fillore, dhe i thëtë baba hoxhës që tonë të më bëha hoxhë. Normalisht atë kohë nuk është shumë se dija se çka i bjen hoxh, megjithëse në atë kohë nuk ishte ndonjë themi ndonjë entuziazëm i madh, për shkak se figura hoxhës nuk shihej shumë me sy shumë pozitiv, përveç se si njëri i cili ulet kryo gjakot, atje kryodes edhe i servohet ushqimi më i mirë, e thirë një ezan kohë tiftarit edhe kaq, të pon, perceptimi për hoxhën ishte bajegi i ngushtë. Dhe normalisht, po e përmani këtë me që pyte, shkak se shumë rëndësi dhe mund prindi se si e udhëzënës e drejtan fëmijën e tij. Andaj, normalisht, unë jam minjës dhe jam përshli babës për të jetën, këtë botë edhe në botën tjetër, shkak të udhëzime, sepse ndoshta po të më lije mune do, në atë kohë nuk është të përzgjedhja. Normalisht, nuk e kam ditë shumë përgjithsinë e hoxhës, ndoshta Shumë hoxhallori kom dëgju që thonë që nëse e kësha ditë përgjithësi nuk ja kësha mësyjë kësaj rrugë. Cilat janë vështërsi që shumë thonë, në synin e besimtarëve dhe të njerëzve duket që hoxha po knaqet kështu. Realisht ashtu duket edhe madje tash jo shumë larg me një tagim, me një tobim, ishte kështë njerëz kolla shumë karavlak. Edhe do ngrite kjo temë, më dhe lartë kënaqen, më dhe lartë kënaqen, është më radhë, dhe thash mirë, nëse ne kënaqemi, pse nuk po i qeni kërkosh fëmijën e ju më bëhuaj. Shumë e thjeshtë, apo kënaqem ne, pse cili do t'ja dëshiron të fëmijës së tij mirë, do të kënaqsi. Realisht ne kënaqemi, dhe kënaqësia jonë është e pa krahasueshme dhe e pamatshme. Problemi ne kemi te përgjësia, sepse përgjësia është shumë e madhe. Çdo kush që flet sot, flet në emën të qeverisë, flet në emën të parlamentit, flet në emën të partive, flet në emën të organizatave. Çka do të thotë? Nëse pas nesër mund të shkarkohet nga pozita, edhe kërkush nuk e vënë përgjegjësi për ato që ka thënë. Sepse do të kenë konvendime të qeverisë, kanë konvendime të partisë, kanë konvendime e kështu me radhë. Por ne, sozialistë, ne çfarë do të thonë? Ne thonë ka thënë Zoti dhe ka thënë pejgamberi. Në përgjegjësia shumë e madhe. Se apo e thojmë ata se na është e duhur, apo e thëmë në formën më të mirë të duhur. A mos ndodhë që për hatër të ndonjë situatë të caktume mund të heshtim. A mos ndodhë që për hatër të situatë të caktume ja mbanë krahën dikuj. Fletë pak më botë, dikuj i thu, atë që s'ka problem, banë dikuj i thu. Dhe njerëzit është shumë e qëdishme se vinë edhe ata cilët patje po kanë dëshirë me marë një legitimitet për teje. Mund bëjnë presion të madhe dhe sa të nxjerrin legitimitetin. Ka thonë hoxha, mos mërzitet për ty, as nuk lodhët për ty, as nje, as ti në telefon, as nuk e njën as një loj obligim, më rëndësie ka morsat që ato që ati i duhet.
për me kry punën e saktume dhe normalisht se nesër të të balavacuar për ta para Zotit. Andaj janë dy çështje shumë të rëndësishme, përgjegjësia shumë e madhe. Këtë ban më frikësu, për ndryshe në aspektin tjetër, edhe po të më ofrohej çka do që të jetë në dynjë, nuk e ndroj, madje as mendja nuk të shkon, domthonë pakrahasimisht, domthonë nuk e bën një gjë të tillë. Mirë po flas në aspektin e përgjegjësisë vetë. Po, do dalim në një problem tjetër, u shumë besimtar praktikues, domethënë po kanë vështirësi në hyrjen e jetesës në Kosovë. Si më punësim, si në shkollim, do me thonë, kina rrasët e fundit, ku e në rrgu prej shkollës shumë vojza me mbules, edhe si zgjidhe për e shohin migrimin jashtë. Jo, jeni konë në shumë vende përendimore, edhe ishtë me pytë, sa është e vështirë këto, edhe është ma let përendim, krasu me këto, apo ati e vështirësit janë, po nuk duke në një farëfurme pej Kosovës nëse i shohin. Radhjesht të ingritit disa qështë, që janë shumë rëndësit, detajzimi tyre ndoshta dhe fokusimin se cilën pjesë për tyne. Fillimisht e kemi qështën e vështërsis në praktikimin e besimit. Dhe mendoj se këto shumë rëndësime kuptu se cili ri, se cilë are, dhe se cili besimtar, se gjdo kosh që niset në rrugën e besimit dhe të halë vështërsi. Ma dhe kjo është aji regli për gjithë shumë i Zotit në tokë. Nuk ka orë asë një pejgamber, e asë njërë se dhe kanë gjithë këtë rrugë, përve se kanë gjithë vështërsi, kanë gjithë sprova, janë balavaqume, të lashët ndryshme. Andaj, kjo nuk është jo normale, kjo është normale në aspektet e përgjithshme, sepse kjo është rregulli i Zotit. E pastaj, nëse këto vështirësi bëhen, domthonë vijnë nga njerëzit e afërt, nga njerëzit tu, kjo pastaj e bën pak më problematike. Kur ka mundësi të tejkalohen, ka mundësi të tejkalohen, dhe thjesht janë probleme shpeshherë të natyrës naive, të problemit të inatit, të problemit të mos koordinimi dhe mos bashkëpunimi të mirëfill. Për ndryshën mendoj se një i ri dhe një e ri, qofti i shkollum, qofti i punësumi, cilë është fetar, për besimtar, ai do t'jetë vlerë e jashtëzakonshme, edhe në shkollë, edhe në studime, edhe në punë, edhe në ndërmarrje, edhe kudo që të jetë, edhe në institucione, sepse ai i cili është edukum drejt aspektin e besimit, qoftë nxënës, qoftë student, çka do të jetë, qoftë në punë, prej tij të paktën i kitë garantuar disa gjëra. Ki garantu me saj s'mashtron, ki garantu me saj s'gënjen, ki garantu me saj nuk vjedhe, ki garantu me saj nuk mashtron. Në garantu ato janë të patjetërsurme, janë të pashkëpushme nga besimtari. Andaj pse duhet të shihet problem praktika e caktuar me një njeriu, një besimtari, cili po e zon brana orarit të punës dhe të shkollimit, besimtari t'i duhet një 5 minutës në kohën e drekës. Edhe në 5 minutë shkojnë një këndis dimrit, dverës nuk ka nevoj, sepse këndia e kalon kohën e orës 4, këtë që i duhet është koha drekës, ato mund të zhe një kohën e pauzës, një gjuma, një herë një avë, mund tjetë një gjysëmore dhe nuk ka asë një problem. Ose një femër e cila problemin e vetëm të saj e ka, se ka vendus një shamin në kokën e saj. Andaj nëse shoqërimi ndoshta duhet bëjmë çmasti të kalojmë këto paragjykime se këto më shumë janë paragjykime se sa janë probleme reale. Por problemi tek njerëzit qëndron pikërisht ajo që përmendë se kur ti nuk e ndin veten komod dhe ti kur ndin veten dukuin brenda një rrethi, pra nuk pritesh ai që je dhe nuk të ofron mundësia që më e tregu ato që ti je, atëherë performanca është më e dobët. Performanca është më e dobët në radhë parë, njeriu nuk sheh vullnet, nuk ka vullnet, nuk ka ambicie me tregu më të mirën e mundshme dhe më e keqja prej domthonë skenari më i keq në krejt ket është ikja njerëzve me përpjekjen e tyre se do të gjen dikon më mirë, por se nuk ka më mirë. Unë them me përgjithësi dhe u pajtiri edhe domthonë trive dhe trejave dhe besimtarëve kur dalin në takimet të ndryshme që i kemi me besimtarë në diaspor, në bethire se atje duhet qëndrujnë vetëm si fazë emergjente, nëse shumën si fazë, pëtan, një periudhë caktuare, caktuar me kohore, me një punë të vrollshme, një grumbullim i caktuar edhe nuk e shoh në asnjë mënyrë dhe në asnjë formë të jetuar dikon tjetër pas në vendin tonë. Hoxh, e konë para në fillim këti muji në ofer një amet në Niger. Po, Niger. Edhe keni publiku disa video prej atje, dishta me ditë mas këthimi t'ju në Kosovë, që shepot këtë farë përbode, se nëse falim për Gjermani që është një standard maj në otë, më në abuni krasim me Nigerin që është shumë maj vërta. Pra në Niger kemi qenë, ndohëm, fillim vetë, është
sa vedet janë kanë dalë pak më vonë, ka domundi ka disa muaj që kemi qenë në Niger. Ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, një udhëtim i paharrum, një udhëtim i cili thjesht të zgjon nga një gaflet, nga një shkujdesje, nga një monotoni, nga një normalitet, sepse sot njerëzit e ne, po themi në krahasim me ata, janë në kulmin e negative. Po me gjithatë, është përditshmëri jona ku njerëzit e njën të thonë s'po rrjet, monoton, bajat, dom, pa vëllnet, pa elan pune, pa ambicje për pun të mua e kështë më rrë. E utimin e për ato vende, pa të shumë se të largon këtë perden, e cila është vendosë si rezultati kërkesa të mëdha që i kim. Kërkesa të jashtëzakonshme që ne i kim, për të posëduar kështu më radh. Andaj atje, po mendoj, sepse edhe atje është përshkrimi dhe krahasimi, është dënë ku jashtëzakonisht, po du me e përmblinë dështa me një formulim. Atje, ju mungon shumë qka që na kemi. Shumë qka. Luksi, jeta, ushqimi, është mbathja, nënbanimet, veturat, rrugë, ju mungon. Por kanë shumë qka që neve në mungon. Atje nuk ishe njerëzit të stresum, nuk ishe njerëzit ngarku, nuk ishe njerëzit nervaz, nuk ishe njerëzit të ushty, nuk ishe njerëzit të ngun. Dhe edhe kanë se cilin që të eshe të busishën, eshe të lumëtur, nuk eshe të mërzitur, që dje madha, putan. Sepse të gjitha që tu, neve në ishka këtën, prokupimi për dunja. Ata se kanë këtë. Për ta mi aftën me pasë ushqimin e një dite, edhe e ka një strej, qëfara e ka dhe mi aftën. Me atë, e shfrydzën kohën, ndë e kohë atje, po themi, nuk lëviz, ka dinamik të kohës. Po themi, kështu me, knaqështë të najtë, të shfrydzu. Knaqështë të najtë, sepse nuk ka diçka që ta vjedhë kohën. Si kur na, është problemi teknik. Andaj, me e përmblidhë, kështu në mjërë përgjeshme, jemi në dunja. E në dunja, Zotë nuk e ka po vendin e shpërblimit, e ka po vendin e provimit. E në dunja, mos të mendon dikush, se do t'i gjejt të gjitha. Do t'i gjejt diqka në korez të diqkaj. Do t'i gjen pasoni, jit, kështu në rad, por kjo do t'jet në domon në logaritë kohës, në logaritë nejes me familje, në logaritë knatësisë shimit e kështë më rrë. Ndaj përshamë, unë isha jashtë edhe me ndëgjeni bisit me babës edhe djallit, vesh me bo një krasim. Kanë arritë pasuni, kanë bo jirë, kështë më rrë. Edhe një përmend për momenteve, djallit edhe babës. Aje që e kam dëgju, do të bo po mirë, do të kena bo krejtë këtu, po ti s'kena e të kormë neve. Dëshim se për prindit kjo është goditje madhe. Djali me thotë të s'kenajt kërë më neve. Sëpse ke ik me grumullu, ke shku me grumullu, dhe e që shumë rëndësi, ngrotësia prindit në e fëmis mungan. Ane kjo shumë edhe tek nesa, dinamika e madhe, mërë qka. Pro, dënjo jena dhe dënjo nuk ka komplet, nuk ka të kompletu ma zhen, sepse për komplet edhe pa mëngësi zhë të ka po gjenetit. Këtë dënjo, do të ke pasoni, do të mungon diqka. Do të ke diqka, do të mungon diqka tjetër, për me tërgu se Zotin këtë dunja nuk e ban askuj pa drejtësi, por jep diqka e lënë mongo diqka tjetër. Së e ka kuptu, Gugjë, besimtorit këtë mesaj që bëthu, u bu shumë shpejt virole një farë video në Facebook, në tritë të tjera të cjole, ku një Gugjë thëtë që ka puqi Gugjës thëtë përprodohen në Zelon 3, vejsha në Austri, këpucat në Itali, edhe e shtërën pyte se që ka përprodohen musliman. Disha me pyte se pse orë që këj pasivizim i muslimanve në shkenë, se në fusha tira që nuk ka ku gjithë keqen e sa angazhohen to, edhe për një kutë modhëve që kanë prinë që ato fusha muslimat. E kanë lonë fejnë. Dukët shumë paradoksale, për e kanë lonë fejnë. Sepse fejnë është aje cilat në zitë për punë. Fejnë është aje cilat në zitë për studim. Aje të i parë ka orë dhe dza. Fejnë është aje cilat në zitë për punë. Fejnë është kërë ka patë njërin me njësë të dohet herët, ka thonë është fise bilila, në që ose është të hecë me siguru jetesën për fëmin e ti, që ose është të siguru jetesën për prind e ti, që ose është të siguru jetesën për vetën e ti, ka thonë është fise bilila. E kanë lonë fejnë, sepse feja thotë, inë Allah e ju hibbu milil abdi dhe amilen e ju të kina. Allah u gjellëshanu dënë për robit tina kur të krynë një punë, me krynë njërë më të mjë të mundshme, me perfekcionu.
e kalon fen, sepse feja na mëson se nëse bëhet kiameti dhe ndorën do djenit për juve është një fosil, është një fidan, nëse ka mundësi me mbjell, ka fole ta mbjell. E ajete e hadithet të panumët të sërat flasin për nxitje dhe për motivimin e njerit që tjetë i suksesshëm. Për jamë sëmë ka thonë, khairun nas, inda Allah, anfa'uhum linnas. Njerëzit më të dashën të Zotë janë ata cilët ju bojnë dobi të tjerëve, janë më të dobishëm për të tjerët. Andaj, duma feja është aje cira, kush i bani arabet, që t'jen në kulmin e shkencës dhe teknologjisë dhe të zhvillimit, deri do në shekullin e 7, në shekullin e 8. I ka po pikrisht feja, po rrasëm shekullin e 7, 8, hijrija. Nga fillimi deri, 7 shekuj, 8 shekuj janë kënd të parë. Pse? Sepse ju kanë përmbajt fejës. Momentin që kanë lënë fejën, kanë betë mrapa, sepse nuk kanë gjithë më motiv. Dhe kanë nisë me umarë me punë tjera, kanë nisë me garu me të tjera të qështet e dunjas. Andaj, unë jam i bindur, sepse janë njëtat mësimet cilat ata i kanë zirë nga ersira, nga humlera, nga askushi, dhe i kanë bon njësële të kanë pri në gjitha punë. Edhe sot e kësa dite, në momentin që ne i kthejmë mësime fetare, i kthejmë besimit, ne do të jemi aty ku jemi. Sepse Omeri radhiyallahu anhu ka thonë, nahnu qaumun a'azzanallahu bil islam. Andaj na popull që Zotë na kanë ngritë me islam. Islami na kanë ngritë. Në qovë se ne kërkujmë ngritje, mbi diçka tjetër ose në diçka tjetër, dhallën Allah. Kamëna në nëshmua, kamëna për... Që i vjena pëtën sët, kur na bojmë gara me tjerët për ndërtesat flata, kur ne bojmë gara se kush për vendusë, dhe mund në tabelat e kjerit numër ne me pagun miliona, kur ne bojmë gara se kush për ban ata, kush për ban këto, a kemi gjithë kënari? Absolut jo. S'kemi gjithë kënari. Nga kjo është regullë dhe Zotë Gjeleshanu në tuk, tilke e jamën u da u ilu habejnë në nasë, Zotë në Koran, këtu janë ditë që i ndrojmë, dhe më mes njerëzve, njëherë lartë, njëherë poshtë, njëherë dëpë, njëherë të fortë e kështë mëra, aja është që është shumë rëndësirë se ku jemi të rështuar, që ose jemi të rështuar atë ku duha, pa të shumë se rezultatët nuk mëgojë. Falenderoj për gjigjen hoxh, po dalë me një temë tjetër, është goti sistematike që çdo disa muaj ose një vit kthehet kjo tema kumbja feja. E pse bëhet gjithçka ky debat, domosht që peqja e moj menon që një 15 vjet ose më shumë, edhe a përjashton Islami kumbin. Debati është shumë qëllim keq, sepse në asnjë komb tjetër, në asnjë vend tjetër nuk e nin këtë debat. Shumë Bosnjë është komplet e kundërta, që e kemi pak a shumë njëjtën histori me ta. Edhe domosht a keni ndonjëherë gjerman, a keni ndonjëherë amerikan të pyetë apo të a feja kumbin. Nuk e kanë këtë problem, optën, sepse këto dyja nuk janë luftë njëra me tjetërin. Për kundra zi, këto janë natyrshme, kombi është natyrshëm, edhe feja për ata ku e kanë fejnë e caktume është natyrshme. Nuk ka asni përplasje, asni të lash njëra me tjetërin. Problemi është ata cilët inicionë, e të gjithë ata cilët e inicionë si problematik, janë shumë qëllim keqë, dhe qëllimi tyre është, qëllimi tyre është shumë i keqë. Andaj, në që se marëm komplet ofzimet të mësimet fetare, ne dhe të shumë se sona nëzisin dhe sona ordojnë për të punu për venin, për të punu për atë dhejnë. Ma dje dhe lufta për venin, për atë dhejnë, konsiderohet shredlëk ose shkala ma e lartë e shpërbimi që mund të merë, që mund të merë dikosh. Andaj, po shpresoj dhe po lusë votën e madhë që ne si njerët vetëdisohëm, edhe të mos nxisim debatet cilat janë shtetë, debatet cilat janë të kota, debatet cilat janë të parënësishme, debatet cilat nuk sillin asnjë rezultat, sepse se cili që është musliman, besimtar i këti veni, është musliman dhe kurgjë nuk e pengën me kanë edhe shqiptar. Dhe se cili që është shqiptar nuk e pengën kurgjë me kanë edhe musliman. Po dhe aji katoliki nuk e pengon me konë shqiptar, dhe ka edhe shqiptar me konë katolik nuk është, dhe mund nuk ka asni përplase ose asni problematik mes këtyre, ti është thash dhe mund kjo është debatit cilin nxitet për të etiketu, për targetu dikana, po të në momentet caktume, e që mendoj se besimtar duhet të ikin këtyre debatëve, sepse janë të parënësishme, lufta e jonë, përpjekje e jonë, dhe më thonë fushbete e jonë është, cili prej neve po është ma produktiv për venën, për adhem, për shëqërin, cili prej neve po lënë gjurë ma të mira për rejtin ku jetojnë. Hu që përmene që bashketesën, dhe më thonë musliman katolik, Klina paka shumë është një parë qyteti simbol për këtë punë Kosovë. Shpesh e mbo dhe kronika për bashketesën e juj, takimet e juja me pristrenjt atje,
pirja kofës me ngjesë të tjerë, qysh u arrë krejt që kjo harmonizim e zëjtë? Natyrshëm, natyrshëm. Sepse, në gjohë, në kam thonë edhe dikon tjetër edhe, po e përmendje edhe këto. Toleranca, bashkëtesa, ajo që ne sot e njohim si tolerancë, bashkëtesë, tjetuarit me një vend, ne, dhe mund, këtë që e bojmë, si dhe jonë, ka shi këti kësoj vërtet edhe fenomeni, është një gjë që shumë rëndësime e me e përmend, nuk e bojmë për shkakt politikës, as nuk e bojmë për shkakt interesat caktuara, as nuk e bojmë për shkakt se dojmë ja po qefi ndikuj, po është parim i jonë, është parim i jonë, dhe kjo shumë rëndësime me e përmend, sepse edhe po ndru nesër situata, ne jemi këta që jemi, Andaj, mu vjen interesant, dhe poshtimisht pam, është kogja interesant kur një diçka që për ty është normale, për të tjerët është e jashtëzakonshme. Andaj, për neve është normale, sepse ne është fakt se kemi besime të ndryshme dhe ne kemi dallime. Sepse ata cilët mendojnë se ne kur kemi tolerantë, kur kemi aversi, nuk kemi dallime. Ju përkundrazi, dallimet janë thelbësore, në besim. Thelpsore janë besim, dhe Zotën që kjo që janë dalime thelpsore dhe arrihet dhe mund që gjinën pikat me cilat kemi mundësi me bashkëpunu dhe kemi mundësi me konë ofer që kjo e banë interesant, për ndryshën që ose kishë me konë një dhe mësë me pos dalime se shë interesant afersia, po dalimet janë thelpsore në besim, por ne duhet hulumtojmë dhe të gjenë pikat të cilat në bashkojnë për të mirën e vendit, për të mirën e shoqërisë, për të mirën e atdheut, për të mirën e njerëzve që jetojnë bashkë me ta. Mendoj se kemi arrit me dhonë një shembull të mirë dhe kemi arrit me e paktën, edhe pse mendoj se nuk shpalosët shumë ndoshta si vlerë, për shkak se zakonisht fenomenet pozitive nuk është shumë që zhvillojnë interes të njerëzve, po të ishin diçka negative do të ndëgjonin edhe mediat në fund botës atje. Por se dhe që tjetë për neve nuk është shumë rëndësi, ajo është rëndësi që ne t'jemi këta që jemi. Hoxhë, nuk duhet të marrë shumë kohë, pyetja e fundit është që shumë besimtarë po shumë që janë pesimist, edhe përveç kryerjes të obligimeve fetare, po mbyllen dhomë dhe nuk janë aktivë në shoqëri. Çka i inkurajon atë? A ka vend pesimizmi në Islam? Nuk ka vend pesimizmi. Mas pak të dhe më ka thonë, ju, gjibon të fort, ka thonë, unë e parapelqej, e du shumë, ka thonë, pejamësëm optimizmin. Optimizmi dhe më fejen ka të marsh, dhe në cilën prizëm të marsh, se tojnë të na ka të qelsh, feja është optimizm, sepse kjo optimizm nuk bërën nga forca jo, asë nuk bërën nga situata në cilën njeri ju gjindet, bërën nga besimi i paluhatshëm në ata i cili ka në dorët armën e njeri ju, në Zotin Fëqipjo, në ata i cili e rrotullon gjendjen për një moment, në ata i cili ka garantu armën për besimtarën, në ata i cili ka garantu shpërblime të panumërta, në ata i cili ka garantu shumëfishime të shpërblime për ata cilët mundohen edhe punohen. Andaj, edhe nëse këthejmë në qështjet normale, bazike, tjetës tonë, optimizmi është dhe më honë aji cili duhet të apërcijet. Thët për jam e realisa, sepse sëtë për shumë dikush për me konë optimist, ose me posë vëllnet, aji duhet me posë jetën, qysh për në osërvohet nga të tjerët. Në kështë problem, ata shëqëria shumë rëndësi me funksionu si një tërsi. Qëka për i ekspozohet sëtë rinis? Rinis sëtë. Cilë është modeli që rinia sëtë e shohin si shambull për mendje këta. Andaj shëqëra kanë arrit me bëllë një loj monopoli edhe të lumëturisë. Me monopolizu, në qofë se njëri edhe njëri, nuk është si ata që dalin me kire, që dalin me do më thonë femna rrëth, me do pije, që deti, me një muzik, me një aboptën, në qofë se nuk arrin me i pas që ato, që e tëra është reklam, e nuk është realitet, njëri edhe njëri do më thonë betët, sepse ata janë yjet, ata kanë vendin kryesor në për paracitja, ata logaritën si e gjitha kështë më ratë. Qështë që ka thotë peja me nësëmë? Thotë, mën asë më hamin këmë, amin e në fisëve, ajë cili u qurë me në gjësë, është i sigurët, nuk tutët. Ne, gjërat pak më eria, ata cilët janë mosha ime pak më të vjetër, kështë më ratë, cilët e kam përritu pak më shumë luftën, edhe e dinë se që ka i bjenë, do më honë, me ranë brami e mos me ka i sigurët më qurë me në gjësë, me konë me skrismave, me bonatën e për rrugë, me bonatën e për malje,
ata e din vjerit, që ka do të thot me uqunë me njëzë dhe më smutu të pekërkuj. Ka thonë, a e që quat i sigur? Dhe ka thonë, e ka ushqimin e një dite. Ju të grumbullim, o pëtën edhe së nipi që ka me pas. E ka ushqimin e një dite. Dhe e ka shëndetin, ka thonë, këtin e Zotë ja ka dhëtë dënjohën me këtë mirat që ka ka. Sëpse dënjohën nuk ka ma shumë se që ka që. Ane, kush e shek si suj, pëse mësë me konë optimist? Që mësë me konë optimist ku se del, ki mundësi mu shkollu, ki mundësi mu punu, ki mundësi me levis. Së mundës kërkosh, nuk ta prish disponimin kërkosh, je lirë, je... Gjithat mirat që ne ka dhënë Zotë. Ande, optimizmi duhet me konë pa tjetër. Andaj, njeri do të me ko optimiste, sepse në qofë se ne nuk imi optimist, qofë se na nuk punëm me regullu këtë venë, kush ka me regullu? Kush prej se marrë me regullu? Ka marrë atat Bangladesh i da, në tash që veç kanë fillu. Po, a menën a i me regullu këtuan? Së menën a i me regullu qësh duhet me mendu ne i me regullu? Andaj, ne duhet të mund të këthejmë besimin zët, dhe të këthejmë optimizmin, vullnetin, dashurin për venin, dashamirsin për njën e tjetër, mendoj se gjitha këtu janë elemente shumë të rëndësishme për barse të cilat do të ndikojnë edhe në disponimin e njerëzve, por do të ndikojnë edhe në mbarvajtjen e rregullimit të asaj që quhet e ardhmja e jonë, e cila është pastaj gjurmë që ne do t'u lëm pasazhe pas neve. U falënderoj shumë që ke pranishëm, falënderoj edhe për përgjigjet. Falënderoj ju, o Zotë, falënderoj. Zotë, jam në ju, falënderoj.